13 bashkësi lokale formuan këshillin e u bën me kryetar të ri, proces ky i nisur në majin e këtij viti. Mirë po, nga dorëheqja e drejtorit të administratës në kryeqytet Bersan Beka në Qershor, zgjedhje më nuk u mbajtën. E kjo po del që nuk është arsyeja e ndërprerjes së këtij organizimi, por ishte veç se faza e parë. Faza e parë ka përfunduar dhe për arsye sepse kanë fillu, do më thonë, pushimet verore dhe ka qenë planifikume që ta shtator të tort filloj po faza e dytë. Fillimisht tash jemi në konsulta edhe me kryesusin e kuvendit, sepse tash te ardhja e me re, ka tash që 2 muj, jemi të pa, do më thonë, pjesën ligjore, ku për të kryuar edhe për mihi edhe emni jam, do më thonë, në pjesën e aktivitetit të përzgjedhjes dhe komisionit, edhe jemi në konsultime si për që përbëse që i avë në ashme vetëm se do të fillojna me komisionin, kemi lënë ta kemi komisionin për me pa vazhdimin më të tjetë të bastive e lëpale. Certifikimi i përfaqësuesve të zgjedhur do të bëhet pasi që të gjitha bashkësit lokale të kenë drejtuesit e ri. Se kjo duhet të ndodhë më shpejt e kërkojnë edhe monitoruesit e pushtetit lokal, të cilët u morën edhe me këtë çështje me rëndësi për komunitetin. Pra, kam mbetur thjesht çështje administrative, por unë shpresoj që të mos jetë edhe politike. Pra, kam mbetur pezull në komunë. Ne bëjmë thirrje komunës dhe gjithashtu drejtorisë administratës që të i përshpejtoj, nga se rëndësia e bashkëpunimit të komunës me bashkësitë lokale të Prishtinës është shumë e rëndësishme. Sidomos qytetarët duhet të kenë një adresë ku fillimisht të adresojnë kërkesën e tyre. Impo së fundmi u takua edhe me kryetarët e rinj, ku këta të fundit potencuan edhe nevojën e investimeve në zyret e strukturave ku ata veprojnë, fshatra apo lagje. Ata nuk kanë kushte, pra nuk i plotëson zyra tyre, nuk i plotëson kushtet për punë. Nuk ka printer, nuk ka kompjuter. Këtë kërkesë e konfirmon edhe përfaqësuesi i bashkësisë lokale Qendra, Sabeden Hasani. Zyra në cilën operojmë është mjaft e vogël, kisha me thonë, mirë po mbesim me shpresën në të ardhmen, do të na bëhet një zgjidhje për një zyrë tjetër me hapësirë pak më të madhe. Ka të lashe, sepse muj me thonë mi një dokumentacion bukur shumë të madhë, e mbojmë banesë për arsye mës hapësirës e kumilan. E kushdo që e fiton këtë pozitë, si pas Hasani, duhet të ketë qenë aktiv për komunitetin që e përfaqëson dhe t'i di halet e kërkesat në mënyrë që ato të adresohen e të zgjidhen.